E dini vetë kushe. Sidomos kohën e fundit, që tashën që të pandemije, në që të farë një farë disponimit këtë që në konë, në kanë knosh me disa hite, që u bendje e boni pak një intro me, po, e ndrej pak ritmin, po, Allah ilja... Kë ke verzioni kështu dhe me... Am kini haru, por, zëtën am kini haru. Kështë më bësi gjokjeri. Kë ke verzioni, adin si kur ndasmat, kur janë njësë filimi të hisa latat njera, vëdhen që? Oh, po, që asë përrasi, se ma vonë, kur jenë mishë i dhejnë s'konga. Oni ma vonë, nëzetë ma bëti. Oshtë Halloween, a këni festu në era e një lynë e hera? Jo, hishë kur. Kurës, po s'y karo se të bo më zikë gjithë mund. Gjithë mund, edhe për qa me shkuna në për këto që i lynë, se për shkojnë gratë për nëzojnë ato, vë bërgjitet shminka, bërgjitet. E kështu për ndryshe, a tutënje, a e një kështu që tutënje edhe në akëqërni filma horror anaj sena? Trilera. Horror unë e për veti, vetë s'kom qef me këqyrë. A i me mujtë ketë filmat i kështu akëqyrë më nëjë femën, po së të mos horrorin, se adhe një Jakob dorën pakabak jashtë rëngan anaj sen. Kryot horrori, ja që i nonë në kërset të shka shtim kushin, kur s'ka kërsit? E, thë të shtim. E, kalon në i gjigëm, anaj diska të urdzuat. Po, dhe, po, ama jo s'pëqena, a nështa dhe tutëni? Jo, horror, nështa me këshyrë kështu, jo kësi me maska, kështu, e, kësi. Po, asë si të flest. Jo, kështu, tutën ata me mund. I the ring, për shemë, dhe e qika me flok gota. Me që ato jem tutë masë shumë ti. Del, piteve sa? Po, dhe, po, vish kështu, s'ko ka qipë të të Aloj, që ke fotët ka matë shumë? Aloj, u tëtë. Po më shumë e vesh në të jo. Aloj, u tëtë. Bravo, sërë. Njërët e stove, spëtutet e pove dhe vetë. E pove dhe vetë, po. U vesh në kipë vëllem. Se i pori ta trilera. Asë dhe keme fullë për horora. Ma su tëtë, kërë? Ama, une isha tutë, po vishte kësha njoftë kusha. Që giza. O, që shumë e. Apo tutë në stash? Giz, vesh një kishë urdu. Në fokë ka që orë pa pasbina, orë dhishme satelita. O, ku e në qështë bëstutën? Me tonet nëllëta. Qështë bëstutën? Qa e në zvojnë stutën? Po, stutën me kanë që dhonë, përështë që kanë shtijë dhe në mes. Po, i kemë dhonë s'ka bërë. A tutën i pi hororav, a i qakëshirë në, tha tri lera. Ashtu tha? O, gjithë s'pati që s'ndime që të veshën e mirë. Ma mesin. Ama dhe ka, u kun ka mesi, u tut pak. Aja njëna u kun ka Ronaldo, u ka mesi. Për harë kësë. Gjithë farim njërës. Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Falim dhe juve. Ka e për vitrilo? Pa, të këshyrem. Bo, va kisht tash për dalë për tutit dhe tjerë. Dhe tjerë, po. Ja, me tutit, tani për vitri, njëm na. Njëm, kisht vetë. Kaloni mire, mirë që s'pa tutit. I që mos, aje, pas kek. Ta shë këtë dhe tjetër. Hajt, të në gjokjeri shumë, ha? Të në gjitha. Fajmë dhe rrët. Fore, mirë kek, jere bërë, mirë kek.